Ndërkohë, për ta mbyllur pak bisedën, Zhak, u përpoqëm që të bënim një arsimit, po ndërkohë, fakti që jemi të fundit në arsime dhe në dije, pra në edukim, a na bën një shoqëri që të jemi të parët në dhunë, të jemi të parët në femicid, të jemi të parët në shoqëri agresive? Mendoj që po. Mendoj që po. Pra kjo mungesë arsimit e na ka sjellë sot këtu ku jemi. Unë mendoj që mungesa arsimit dhe mungesa e edukimit janë si motra, pra kapen dorë për dore, por nuk janë e njëta gjë. Ne kemi munges në të dyja këto dimensione, dhe në edukim dhe në arsimin. Në edukim në përditshmërinë për sa i përket tolerancës, për sa i përket diversitetit të mendimit, për sa i përket dëshirës, për të dëgjuar tjetrin, për të kuptuar tjetrin, për të rritur, për të zhvilluar dhe arsimimit, të gjitha ato që përmendën dy ekspertët që keni në studio. Pra mënyrën e të lexuarit një teksti, të shkruarit, të kuptuarit, të marrit të informacionit të eksakt dhe të diturit, të përdorurit dhe të vënurit në funksion këtë informacion. Për të thuaj që ka fajin sistemi, as në rastin e aktualitetit... E kemi fajn të gjithë ne, sistemi pa tjetër, nxënësit pa tjetër... Flas për rastin e fundit, për shembull. Rastin e fundit të vrasjes së Liridonës. Liridona Demajt. Po çfarë lidhje ka vrasja e Liridonës? Nuk doja ta nisja ditën edhe të përmendja Liridonën në kur jemi duke folur për testin PISA. Mendoj që nuk është jo, ku dua ta nxjerr. Ndoshta edhe te fiktivit. Ne personalizojmë. E kuptoj. Ndoshta edhe te fiktiviteti i arsimimit, ndoshta edhe tek ulja e cilësisë së arsimit në Kosovë. Pra, ku mund të fillojë ky përmirësim? Po nga ne më Flori mund të fillojmë nga ne, nga unë, nga ti, nga ata që na rrethojnë, të cilët mund të kërkojnë më shumë llogari, mund të Po e bëjmë. Po të angazhohen. Po e bëjmë vetëm ne. Po ne jemi marrë vendime, ne vetëm flasim. Ne vetëm flasim, nuk marrim vendime. Merrim vendime se nuk un nuk bëj politikat për të ardhme, nuk kontribuoj dot në bërjen e politikave. Maksimumi në rolin tim si aktiviste, sa gazetare, mund të ngrej zërin dhe mund të krijoj debate në publik duke thënë që situata është alarmante dhe ne patjetër duhet të marrim ato strategjitë dedikuara afat mesme, afat shkurtra dhe afat gjata për cilat flas gjithmonë dhe të bëjmë një analizë të vërtetë, të pranojmë rezultatin ton pa thënë, sepse në përgjithësi edhe në Kosovë kanë parë që ata na e kanë inati ne, ata na dha ne testet e vështira sepse ata e kanë me ne. Ndoshta këtë vit do themi që ata nuk e kanë me ne, por ndoshta ne e kemi me veten ton dhe ndoshta jemi ne që duhet ta zgjidhim të problem sepse është për të mirën tonë. Se dim se kur do zgjidhet. Eksperti nga Kosova mbas 10 vitesh kur këta të rinë do rriten, çfarë do kemi ne? Do kemi një shoqëri me murator dhe me motra me medicinale, me infermiere apo do kemi një shoqëri me inxhinier, me profesor, me mësues, me kërkues shkencor. Po ndoshta edhe kjo është shoqëri si duhen që të gjithë. Mos flasim pak, dakor, pra sepse një gjë dhe një detaj uzimet. Po pra duhet kuptoj uzimet, po ka dhe një detaj tjetër. Ne presim që të gjithë se ndoshta ky është dhe problemi. Ky dëshira e madhe e çdo familje për të patur diplomën, për të patur shkollën, nëse nuk bën për atë diplomë, nëse nuk bën për atë shkollë, nuk e pse zgjedh një bachelor, vetëm për hatër të bachelorët. Jemi nivele tjera, jemi në para universitarë. Kjo është çështje tjetër. Dhe ato djetë, dhe ta kendu në absolutet gjithë.